Kojeni youtubera, kojeni gamera, mirë sërët në Gamecast TV, unë jo me që janë të lujshë su Battlefield 1, jo me Capinin, me Bebin, me Arbrin, me Vete, edhe me Skenderin. Po him që tu me kjerë me njerë, ej, që nëllë të kry që i ka njerëzit. Qërë një unin, që ato do në me shku me eliminu. Po e, po shkojnë e për marë Ben, basi e kena qëtu ofër. Ajde në be, unë tonë po më lirë në be, pra më në... Ajde. Që e murën ata ben. S'po muj me hi njerë e kështu, ha. Ku, shumë jonë që të beja e. I shkon mirë me ardi kosh me ndimu. Mos po vjen dikush prim basit. Bravo. Edhe një, bravo, meci. Pipastrojmë. Rikverc. Qashtu. Edhe 2-3 jonë. Që tu pori... Bravo, pipastrojmë. Ka dole. A, jonë të gjujtë, në basë. Jumë të nëgjujtë. Capin, rrëqë aty. Dikam basë keqa je. Kërëzojmë që të shpia, qa ashtu hini. Pa mdojmë hi me kërë mranda je, në shpi. Delë mërë pishtujtë. Nëse nuk e keni ditë diçka. E, e, Orber, skin. Pa janë i shtu pash zotë kështë një qëto. Që e shtasht të kjeri qëto. Prit. Prit dhe që ta marim që të ben. Capin, dalë që të një minutë. Nalë që aty. Qa po shkruun që aty në kryll për mbi rot. Mec. A po shkruun meci, a? E keton, a po shkruun meci? Jo, jo, rota e par, rota e par. Skin. Për mbi rot par. Që një nëllë ti? Kena livizi nëllë të kula. Shkoj. Aeroplan je. O, se kopi. Qynel. Te guri. Bravo. U heku, pastru. E, alo i kena shu të bëj. Alo i kena shu të bëj edhe një. Uar. Që e ku po shkur meci këtu të rota, mëre. E, a e kam shu aplikacion për të këtishtë. Po, dhe qatë aplikacion jom hinë telefon edhe kom shkru meci. A mo e kom... Ski kështu me marrë ljapsi nësi diçka me shkru, po e kom shkru me... E kom marrë një ashtë. Kuo? Po, pesho. Hadi me bismila. Manel duhet. Hadi tash ti. Iken, se e kanë po që... Hadi ti. Hadi ti, bravo që shumë gullin to, e he kanjonin. A të shkoj dhe i nëllë s'kem? Hajde. Prit. A do një me ypë në basë, e? Një sniper. Ku? Kërë së në ton tjetër, në drejtë që i që be. A o të kryqë ja ku mërë burë? Që të dash? Të kryqë është një joni. Që kur ki, që të dalu, që të dhe ki? Jo mërë spesho? Përce, a qërë që një ashtu e? O, ndalj mu më rëker. Qërë. Tja fust një repair, qëtu. Qërë një nëllë të e? Brava, kësë sniperisti. Hade. Mirja bone, që edhe një oka djene ronë? Edhe tri jonë të orë. Që ta shvive që ta bëj një repair.
Veç ta bojmë një repair. A, pra e ti fiki. Qa qa ku i ki skenë që aty? Rip, rip. Rip kë. Po. A shkojmë të dëj? I kena marrë qëto tash. U, që sniperi andena, ej. Ku? Ku jeti, sa shkojnë? Jo më të shku të dëj? Po, ndohet me ikë, se jo në shumë qëtu. O, dhe gjasht helpja na të shenë, ova. Ki, ka dikja. Ku e pove qatë sniper? Be, se shë sniper. E, benjo në të në marë, mor burë. Ja, që jo në një bambesh, tash. Ti këqyri shtu pinajt? A, qërën një, qërën një të livrit. Ka livrit, rip. Hini që të shpit vogël, ka dole Skender ta që i që të shpin air, ka dole. E shova shpin air. E vrove. Po, granata e to. Bra. Organizime dhe të fitojmë që t'loj. Bra, e edhe një të shpje e madhe, që ku të gjuj tash këtë shpinë dhe madhe, qëre? Qatë, e, 84, e, ka njerit, e. Prit? Që aty shkone, e. Në qatë shpi është edhe një? A e kja? Një është qatë shpi, poshtë është. Ja dhe bombarderi kërë heke, që bombarderi kërë heke? Ajde... Be, kafe mbojnë dorë... Qa jo është arma paracetamol e penicillin e krejt për... Së për mu i pa e pa qëto meci, a? A përshin ju? Kërësore, si i kena marrë kodrat na... O arbri me aeroplan, mos flutro ullt. I ka mbejo. A jo në arda, o peta? Që kjo kërë së kam shkojnë rekverës kur që shi që burë. Jo mërë mbe fullin a na. Jo, ja, ku që është? Ku mërë? Jo, jo, beja, së është e ku që zemër, mësë është aja, tu e në marë anjën. Hacë po shkojtë i të aja. Ku që është tu? Që ja, përshë po vëzhjumë t'i kështë? A, pi kula dhe ne? Po, po, është. Ku o kula? Ku o snajpi? Kynet. Kujete, a këmë shtu? Kynet atër, kynet. Po? Bazitit, që të e kynje, net, kula, se? Ku? Bravo. Edhe një e kena këtona. Skend edhe një e kena këtona, pëshe se o kuq. A, më gjyti në basë e kena, basë, në. Në basë e kena. O, ka dhe me mytë. Shkele. Jo, se shkele, alo. Një e kapë unë është të majhë. A tim pas ke pështu, edhe një a qëto në arbë. Ti, alo. Qëto në amë shef dika. Capin, ka dole qëto në, vishë të shkoj manet. Qërë qërë, ka vjen një me kjerë. Ta shkeli, që shkeli edhe nuk e vrojva, nuk e vrojva, para me ndojë. E vrojva, e vrojva. E, mirë. Pe bëju në një repair shpejt, ka dole. Pe bëju në një të në marë. Veç ka dole se ta bëju një repair une. Pe bëju një repair. E, kam shef shpit dy vetë, mërë. On e kanë marë burë, duhet me shku të on, on me marë, ej. On shpit malë dhe bëj. Ku është shpia e malë dhe bacë? U edhe snajperi me thonë tjetër, hajtë. Këtëm petë. Ku është shpje e madhe, bacë? Be, shpje e madhe, shpje e madhe. Qem, heki. A është aty ku jëmë të gjujtë une? Në basë. Po, është aty ku jëtë të gjujtë. Një është montovë. Unë që e basë ditë që aty është tre. Nuk po shali vizje, më burë. Tre, po tre të ishë të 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 të
ku, që ta e ko myte, që... Hin kjerë zemre me. Që ashtë? Bëjt, bëjt, që një të bëjsh tu? Që ashtë tu? On jëm të shku të dasht me marë, capin. Po jëm betë që tu. Na do të me shku të aja, se jën të aja njerëzit e, po shkoj të aja une. Se bën jën e të e marë. Prit, mu isha piqtujt, mja u quni bumbar. Majt, të kërshin një adhe një poshtu. We have taken objective butter. Jën të arë, pjo asej. Jën të arë, pjo asej. Qërën në shpi e. E këpare mund, qka shenë qëtu. Qërë... Kuk. Ej, qërë edhe një tashe, a i së ka din që... Rip! Ej. Ate po shkoj për marë on. I kum hek tret që kënë shpinel dhej. Po shkoj të aja tash. We have taken objective Charlie. We have taken objective Edward. Mranda mundën më konë në shpi e. Bea, ku? O, kam gjundi i kush për mbasit, po s'muj mu këthy me që t'kjerë më rëvorë. Po ku më që më flamurje? Te aja jëmë të shkubat. Ka mundet me kohën kjo mërë va. Qere. Shkojmë pak, na falni për tonë këtë masakër zemrat e mi. A erë dikush me kera? Qere, a erë da. Mirë. Ty janë higa, ranë mërënda jo. Mërënda jo 100% aty, ka dole jenë. Një e kena nëllë në bikulmi. Po më ndoj e kena pas. Jena të e marë, mirë. Dëjnë e kena. A, që edhe një është të mbështë, të ajo e në të e erë. A, është mërënda, a? Jo, mërënda, jo. Të ajo. Shko ajo, shtek. We have taken objective apples. Hajde. A, shtunden. E murëm këto. Ale, oj, ki një në që të të ndaj. Një e më vrova, mranda kje. Edhe një më basë e të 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 kësha, të ka të një. Edhe një në eltë është qëtu. Që të jëmë të jetë jetë në snipers. We have taken objective butter. A, jënë të mjekë, mërë burë. We have lost objective Edward. Qa e dhe në kajon? Jo është të djetë të të djetë. Shumë është i zërshëm kjo mu këthy mërë burë. Vesh për bëjnë një repesh, shpejt e shpejt. Që shtu puna këty në t'jashtit. U kry. Skend. A u mërë aja jo? Po, kryo. A po shkojmë për të nëllë t'i ka? We have lost objective Duff. Hyp që tu mbi këta vatë. Hyp në bas hyp. Po, në bas hyp. Qa ashtu, edhe shtreju. Hajt për para edhe shtreju. Qa ashtu, shko makë për para edhe qashtu, hajde. Na bombardoj dikush. Ta shi kena marë krejt veç me shku të dëj, edhe të cëj nëll. Dhe në mura. U, më qiti, e, më qiti. Hajt, ta shtë presu me. Hajde, jetë.
Veç qëra është tuar një bombarder, i shkon vrasja e vitit kjo. Ja. Kape more ta. Bravo. Bravo. Që një ku në erdhej. Më bas. Bas njëna ka ardhë, bas asë posh. A e heke? Bra, e kena mashtru mirë. A, o ka gjunë edhe dikosh. Ajta, të rrëqë aty, rrëqë aty. A dhe po t'i dërgoj një të cëj qëtu. Manel. Ka petash? Ma poshtë. Qa tenk me mujt me ka. Kuo? Qëra ty? A heke? Ja, ja. Qa ty është tu u këthy të poshtë është? Cenjën të e marë, zdia o njere që ja. Po shkojën e dika tjetër, po livres piqësujt. Vesh mës mbet qa dika. Aj po shkojnë nëllë të cëj, po shumë rizik më shku nëllë, se shumë vina, din. Aj prej ti njeri, ja. Ua me bona që të vitin të të. E murem dhe... Edhe që të cëjnë e murem. O... A, që akum pështu e... I, që akum pështu mirë. E që ta mije që kanë mashtë ako, ose... Ajo, ndima, ndima ju vjenë. I, që akum pështu, që ta shpia saj heavy tanke. Më shef, në qëtu ta bëjnë i repair. Se unë konë të më që... Që që sa për gjune e, e din ka jam. U! O, merdë, jakë. Që një heavy tank qëtu është, ej? E që unë hava. Po më duke të pështoj dikush. Qëraj? Jo edhe shumë t'i zemrejme. Kushë ka gjunë, mërë vla? Prikaj, po, qërë një, qërë një. Bra! Ku! Qërë një nëllë, krejt. Hajde, hajde mere, ma nëllë. Që ajo është? Hajde. Pak, kështu. Tash. Bashko në vynë me gjujt. Tash gjuj. 13%. Që e murë flakën e, që kërë të matë qanë ato e. Këtë vilët i kina marë. S'kanë shansë të shumë. A është njeri qaj? Apo mdoket? Po valoj ko ka ko njeri. Dë. Shumë. Esim pishtujt. Që bëj në mure, në mure ne. Unë e këtu të bëj.
Ja gjeva një po. Qfar shpiu i? Se vlau. Ku, heci një të bëj. Pse mërë vla, peshtin vetën në rizik. Jo në të shku të oja, bac. Kape mërë për pake. Një unë i shkoj të oja, s'kom që kam i buvëla. Ik, me qatë pizgaler. Altyre i drak sër. Ate mërë të marë qëtë benë, qëka o ka ndodhë mërë vlo këtu. We have lost objective Edward. Edhe një, Miro, ten ka jonë për në gjunë. Qërë një nëjtë atje. Ku? Ma poshtë mëre. Që kjo është? Që kjo është, kape? Hadë repertirat ma shpejt mëre. Bravo, ma poshtë. Mbushë bre. Bravo. Tash, ku, në sekundë fundit s'mujta me. Ja kom djek kjerin burë. Bra, fitum. Very good, very good. Wow, shok më mërmenja si ju ka pëlqy që kjo luj, mos arru me bo share, like, comment edhe...